8 muaj përpara zgjedhjeve parlamentare, rivaliteti mes forcave politike është rritur. Në këndvështrimin e frymës së re demokratike, konventa lëvizje socialiste për integrim përbënte një zhvillim tepër regresiv për këtë forcë politike. Në një koment në profilin personal në rrjetin social Facebook, ishte deputeti Aleksandër Biberaj thotë se ky subjekt tani më shumë ngjan një SH.P.K-je të Ilir dhe Monika Kryemadit. Sipas tij, statuti i ri LSI-s hoqi kufizimet për numrin e mandateve të kryetare duke shndruar Ilir Metën në një kryetar të përjetshëm. Ky përbën dhe fundin e demokracisë në një forcë politike dhe njëkohësisht dhe shndërrimin e saj edhe de jure në një pronë të kryetarit të përjetshëm të partisë, shkruan Biberaj. Në këtë pikë nënvizon ai, Ilir Meta imitoi Sali Berishën në vitin 1994, që hoqi kufizimet për kryetarin e Partisë Demokratike, duke shndërruar atë në një parti individ dhe Edi Ramën e 15 viteve më vonë, që në vitin 2009 do të imitonte Sali Berishën, duke hequr kufizimet për numrin e mandateve të kryetarit. Biberaj këmbgul sot se tre forcat kryesore parlamentare në imitim dhe sinkron me njëra tjetrën kanë zhdukur demokracinë e brendshme dhe kanë shpallur lider të përjetshëm. Natyrisht, vjen Biberaj, këto parti të vjetruara, përderisa nuk kanë demokraci të brendshme, as nuk mund të shpresojnë dhe pretendojnë që të krijojnë një ambient demokratik në Tiranë dhe gjithë Shqipërinë. Fryma e re demokratike garanton Biberaj, siç ka parashikuar dhe në statutin e saj, do të ketë kryetar me vetëm 2 mandate, gjë që mundëson dhe rotacionin elitave në parti, si dhe krijojnë një ambient shumë demokratik brenda saj.